Laureta, 19 vjeç nga Ferizaj, kundër Artiolës, 20 vjeç nga Elbasani. Laureta e ka një adhurues të zjartë. Ai është Jati, i cili përjetoi emocione të forta për të në audicionet e fshehura. Por edhe gjë e lëvur, Lauretën tek sa po këndonte, unë thash kjo është këngëtare. I kisha këtë mbesi që kjo galim për të bërë këngëtare dhe pikë, mbaroi kjo muhabet. Artiola erdhi në The Voice me dëshirën për të dalë vetëm. Në një moment ku synimet e kohës janë më të mëdha se dëshirat, kam zgjedhur që dëshirat t'i kthej në synime. Ai moment më thon përcaktohen shumë gjëra. Është momenti ku tregohet aja ka vlerë gjithë sakrificat që bën për një kohë gjatë. Si jeni vajza? Mirë. Duhet të jemi mirë. Si ndjeheni? Duhet të jeni apo jeni mirë sepse ka dallim? Jemi sepse duhet të jemi. Dhe duhet të jemi sepse jemi. Janë dhe duhet. Shumë mirë. Të dyja kanë kontroll mbi vokalin, mbi interpretimin. Mendoj që janë një duet, të them dueti më i fortë i skuadrës, që në fakt ka qenë edhe shumë e vështirë për ne me e përzgjedhë si përballje mes atyre të dyjave. Okay. Si fillim, e pa e punës, është pak më groovy e gjithë kënga. Mm-hmm. Nuk do jetë versioni unplugged edhe versioni akustik që po bëjmë tani. Edhe kjo pak a shumë e përcakton. është pak më shumë groovy, i keni frazat më të shumë të lidhura. Them drejtën, nuk jam su ma herët me këndu me dikën bashkë, edhe sa herët këm këndu nëse dikush që ka vazhdu këngën me mund ka bezdis shumë. Come on, baby, do! Një këngë me kërkesa, të cilën ju e bëni, atëherë duhet të punoni edhe të përgatiteni, që t'jeni të qeta të realizoni edhe shpirtërisht në kulminacion. Për çdo konkurent, kush mendon që të fitojë, ajo e parë që mua më vjen në mendje normalisht që fitoj unë. Artiola është shumë e mirë, ama shpresoj edhe du unë me fitu këtë duet. Çfar skuadre, goca, se cila më e mirë se tjetra. Një duet i mrekullueshëm jeni ju të dyja, Artiola dhe Laureta, shumë sukses në skenë. Është një duet shumë i vështirë për mua, megjithatë, unë besoj dhe shpresoj që do t'ja dalim shumë mirë në skenë. Shumë sukses, përqendrim dhe sa më shumë energji, ashtu siç keni qenë energjike në çdo provë të mundshme. Suksese. Na ndiqni në rrjetet tona sociale për më shumë video, klikoni këtu.